Finlanda nda një kufi për 1340 km me Rusin, që nga viti 1995 ajo është antare e Bashkimit Evropian, ndërsa ka ruajtur statusin e mos angazhimit ushtarak për të shmangur kështu tensionet me Rusin. Por që nga vizita e fundit e Putinit në Finland, në një kohë kur vendi feston 100 vjetorin e pavarësisë nga Rusia, marrëdhëniet midis dy vendeve janë përkeqësuar me shpejtësi. Për më tepër, lufta në Ukrainë ka bërë që të ketë një mbështetje të madhe publike për antarësimin e Finlandës në aleancën ushtarake të NATO-s. Por çfarë mund të themi më tepër për situatën ku është Finlanda sot dhe për rolin e saj në sigurinë europiane? Çfarë mund të themi për luftën në Ukrainë, sigurisht edhe për angazhimin e Finlandës në rajonin e Ballkanit dhe në Shqipëri? Ndiqni për më tepër në EuropeIN intervistën me ambasadorin e Finlandës në Shqipëri dhe në Greqi, zotin Jari Gustafsson, i cili jep që nga Athina të parën intervistë për një media shqiptare. Atëre, zoti Gustafsson, shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Si e komentoni ju situatën ku gjendet sot Finlanda në raport me antarësimin në NATO dhe në raport me Rusin? A mundet që antarësimi i Finlandës në NATO të rezultojë në rritje të tensioneve, ndoshta edhe në një konflikt ushtarak me Rusin në të ardhmen afërt? First of all, I would like to say that Finland has always been part of the Western world. Së pari dua të them se Finlanda gjithmonë ka qenë pjesë e botës perëndimore, edhe gjatë kohëve të vështira të luftës së ftohtë. Finlanda ka pasur një demokraci liberale, me institucione demokratike funksionale, me ekonomi marketingu në të gjithë botën dhe me respekt ndaj të drejtave njerëzore. Sa për neutralitetin ushtarak, Finlanda nuk po bën një lëvizje të menjëhershme. Në dhjetor të vitit 2021, qeveria e Finlandës vendosi se do të blinte 64 avion luftarak F-35A nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të zëvendësuar flotën që është aktualisht në shërbim me forcën ajrore finlandeze. Finlanda ka partneritet me NATO-n. Finlanda trajnohet së bashku me NATO-n dhe komunikon me NATO-n në këto momente. Antarësimi i mundshëm është tashmë në konsiderat dhe po diskutohet në parlamentin finlandez. Nuk është diçka e madhe nga pikpamja ushtarake, por politikisht sigurisht që është. Nëse Finlanda heq dorë nga politika e mos angazhimit dhe kërkon që të bashkohet me NATO-n, a ka kuptim që Ukraina të zgjedhë neutralitetin? Cili do të ishte qëllimi dhe motivimi që Ukraina të dëshironte të qëndronte neutrale, nëse mund të shprehemi kështu? Let me first start by saying a couple of more things about Finland and the idea of what we do have at the moment. Më lejoni të filloj duke thënë disa gjëra më tepër për Finlandën dhe idenë e mos angazhimit ushtarak. Çfarëdo që Finlanda dhe Parlamenti finlandez të vendosë në javët e ardhshme për antarësimin e mundshëm në NATO, Finlanda nuk e ka dhe nuk do ta ketë idenë e konfrontimit me fqinjet e saj. Dhe ne, sigurisht, kur nuk do ta sulmojmë Rusin, dhe gjithë kjo ide është absurde. Besoj se debati publik për të bërë ose jo, hapa më tutje Finlanda, është përgatitur për të parë gjëra të shëmtuara të organizuara nga Putini dhe Kremlini. Ne do të shohim sulme dhe kërcënime kibernetike, sulme të informacionit, po ashtu dhe jemi të përgatitur të shohim gjithë këto kërcënime. What comes to Ukraine and as you put it the question there. Çfarë duhet të bëjë Ukraina lidhur me pyetjen tuaj? Besoj se pika themelore për çdo vend, përfshirë dhe Ukrainën, është që të kenë forcën të vendosin vetë se çfarë është më e mira për vendin dhe çfarë është më e mira për njerëzit. Politically, Ukraine has already decided to go
Politikisht, Ukraina ka vendosur tashmë të shkojë në drejtim të ndryshëm nga Rusia dhe ekonomikisht, zgjidhja ka qenë gjithashtu shumë e qartë nga Ukraina. Nëse një vend si Ukraina duhet të vendosë nëse do të mbështetet tek vendi, i cili nuk ka arritur të menaxhojë, të diversifikojë mirë burimet e tyre ekonomike, por ende mbështeten te gazi i lëngshëm, ose të integrohet më mirë politikisht dhe ekonomikisht me BE-n, një nga çelësat ekonomik në botë dhe ekonomikisht një kontinent i suksesshëm, përgjigjja është shumë e qartë dhe është saktësisht përgjigjja që Ukraina ka dhënë. In the world and economically successful continents in the world? The answer is very clear. And that is exactly the answer the Ukrainians have given. And in terms of security of the people, Në terma të sigurisë, 2 muajt e fundit në Ukrainë i kanë bashkuar më tepër të gjithë ukrainasit dhe as Putin nuk mund ta ndryshojë më këtë pjesë. Në këtë kuptim, nëse duhet ose jo një politikë neutrale në Ukrainë, është një pyetje e së shkuarës. A kind of neutrality there in Ukraine is a question of the past. Për të vijuar më tej me Ukrainën, si e shihni ju fundin e luftës në Ukrainë? This is a difficult question. I believe that nobody knows how this will end. The first and the most important thing here is Përgjigjen e kësaj pyetje besoj se nuk e di askush. Gjëja e parë dhe më e rëndësishme është që ne të gjithë duhet të ndalojmë Putinin të vrasë njerëz në Ukrainë. The second step taken at the same time, I believe, is getting Russian army out. Hapi i dytë që besoj se duhet të bëhet në të njëjtën kohë është marrja e ushtrisë ruse në Ukrainë. Dhe e treta është që duhet të gjejmë se cila është rruga dhe se si mund të japim garanci më të mirë për sigurinë e Ukrainës në të ardhmen. That both we have been witnessing is not going to be repeated anymore. Është e rëndësishme të sigurojmë që diçka e tillë të mos përsëritet më. Komuniteti ndërkombëtar duhet t'u jap garanci ukrainasve të rindërtojnë shoqërinë dhe të rikuperojë ata që kanë vuajtur. Por si do të bëhet diçka e tillë, nuk është shumë e qartë dhe më vjen keq që nuk mund t'ju jap një përgjigje. Për sa i përket sanksioneve, Finlanda ka mbështetur gjithmonë sanksionet kundër Rusisë, të vendosura këto edhe në vazhdën e aneksimit të Krimes. Cili është efekti real i sanksioneve në ekonominë finlandeze dhe si po përballet Finlanda me këtë situatë? I believe that the economic sanctions will stay and will remain for a long time until Besoj se sanksionet ekonomike do të mbeten për një kohë të gjatë. Ato do të mbeten derisa të ketë ndryshime jashtëzakonisht të mëdha jo vetëm në Ukrainë, por edhe në Kremlin. Pra, jo vetëm derisa paqja të vijë në Ukrainë, por gjithashtu Kremlini duhet të ndryshojë. Deri atëherë sanksionet do të vazhdojnë dhe deri atëherë Moska do të vazhdojë të jetë e izoluar ekonomikisht. Ky është fakt dhe duhet të jetojmë me këtë. Ashtu si dhe njerëzit e biznesit në qarqet e biznesit. For sure we have to pay a price for this, but we haven't chosen this path. Bota perëndimore, ashtu si dhe Finlanda duhet të mësohet me këtë. Sigurisht, duhet të paguajmë një çmim për këtë, por ne kemi zgjedhur këtë pjesë. Faturat e energjisë janë shumë të larta dhe ato do të mbeten të larta për një kohë të gjatë. Ne duhet të gjejmë me siguri burime të tjera për furnizimin me energji. Më vjen keq edhe për turistët rusë. Ata nuk janë të lirë të vinë më në Finlandë si turist, lirshëm siç kanë bërë në të kaluarën. Na vjen keq që kaq shumë njerëz të zakonshëm rusë që jetojnë afër kufirit finlandez në një zonë që kishin shans për të ardhur për të vizituar Finlandën dhe kishin edhe mundësi ekonomike, nuk do të munden të vinë në Finlandë për një kohë të gjatë. Por situata është kjo që është dhe ne duhet të mësohemi me këtë.
Që nga ditët e planit të famshëm të Ahtisarit, Finlanda ka mbajtur një rol proaktiv, politik dhe ushtarak në Ballkan. Ata madje kanë dërguar edhe trupa për t'u bashkuar operacioneve të udhëhequra nga Aleanca e NATO-s. Cila është e ardhmja e angazhimit të Finlandës në rajonin e Ballkanit? As you mentioned, Finland Siç ju e përmendët, Finlanda ka pasur tradicionalisht prezencë të fortë në Ballkan dhe konkretisht në Ballkanin perëndimor dhe ne vazhdojmë të kemi fokus të fortë në rajonin tuaj. Ne vazhdojmë të kemi një prezencë të fortë diplomatike në rajonin tuaj dhe bëjmë të mirën për të përmirësuar marrëdhëniet tregtare me vende të ndryshme në Ballkan. With different and each of the countries in the Balkan with Finland. Ne presim me paturim të shtojmë lidhjet ndërmjet njerëzve në rajon dhe njerëzve në Finland. The people-to-people connections between the region and the Finnish people. Numri turistëve po rritet në mënyrë të vazhdueshme. Njohuria e përgjithshme për rajonin e Ballkanit po rritet gjithashtu në mënyrë të qëndrueshme mes finlandezëve. Is steadily increasing among the Finns. Kemi të gjitha arsyet për të besuar se do të kemi raporte të forta në të ardhmen. Strong and good focus on the region also in the future. Për sa i përket Shqiperisë, ku qëndron Finlanda në lidhje me mbështetjen dhënë vendit tonë për sa i përket antarësimit në Bashkimin Evropian? Cili është mendimi juaj në lidhje me idenë e re, ta quajmë kështu, që Shqipëria të ndjek veçmas antarësimin për në Bashkimin Evropian, procesin antarësimit Bashkimit Evropian nga Maqedonia e Veriut, nëse Bullgaria ruan veton e saj? Yes, this is a complicated issue, and of course I'm sad to know that Kjo është një çështje e komplikuar dhe sigurisht jam i trishtuar të di që aksesi dhe procesi i antarësimit nuk ka ecur përpara, ashtu siç të dy vendet, Shqipëria dhe Finlanda kanë shpresuar. Është vërtet mëkat të shohim që procesi për Shqipërinë ka ndaluar. Ne bëjmë më të mirën që të mbështesim aksesin tuaj në procesin e antarësimit. Ne dëshirojmë të shohim që negociatat reale për antarësimin të fillojnë sa më shpejt që të jetë e mundur. Besoj se duhet të shkoni përpara në këtë proces me fqinjin tuaj, Maqedoninë e Veriut. Vetoja e përdorur nga Bullgaria kundër Maqedonisë së Veriut nuk është timuese në asnjë kuptim. Shpresoj që problemet me Bullgarinë dhe Maqedoninë e Veriut të zgjidhen sa më shpejt që të jetë e mundur. Por, bazuar në përvojën tonë dhe duke shpresuar në procesin real të negociatave për Shqipërinë, i cili ende do të marrë pak kohë që nga koha kur ka filluar ky proces, mund të them se ne kemi përfituar mjaft në ato raste kur kemi bashkëpunuar me vende të tjera, si me Suedinë. So I see also the other side of the coin that it would be Kështu, shoh edhe anën tjetër të medaljes. Atë të përfitimeve të ecurit së bashku drejt kësaj rruge dhe duhet të marrin një konsiderat se antarësimi nuk ndodh brenda një nate. Ajo që mund të them është se shpresoj që vështirësitë të mund të kapërcehen sa më parë që të jetë e mundur dhe atëherë mund ta nisim realisht këtë proces për Maqedoninë e Veriut dhe veçanërisht për Shqipërinë. Çfarë mund të thoni për marrëdhëniet midis Finlandës dhe Shqipërisë dhe për të ardhmen e këtyre marrëdhënieve dhe për bashkëpunimin midis dy vendeve tona në fushën e ekonomisë, turizmit dhe kulturës? Yeah, okay, and as far as the Finland and Albania. Nëse flasim për bashkëpunimin midis Shqipërisë dhe Finlandës, dua të them se marrëdhëniet politike janë vërtet të mira. Ka shumë komunikim ndërmjet dy vendeve. Very good. And there's a lot of communication between the two countries on the multilateral forum.
We all know and have full Ne të gjithë e respect njohim dhe of the respektojmë qasin aktive të Shqipërisë në shumë forume ndërkombëtare, ku Shqipëria ka marrë pjesë apo ka qenë kryesuese. Shqipëria ka rol të rëndësishëm në Këshillin e Sigurisë në Kombet e Bashkuara, që sigurisht ne kemi ndjekur nga afër dhe komunikojmë nga afër me njerëzit tuaj atje, ku kemi pasur bashkëpunime gjithashtu edhe në forume të tjera ndërkombëtare. With your people there, and the same we have a lot and we have had a lot of cooperation there in other Pra, komunikimi politik ka qenë aktiv. Ajo çfarë po kërkojmë është që të rrisim bashkëpunimin ekonomik midis dy vendeve dhe të ketë më shumë biznesmen finlandez që vinë në rajon dhe në Shqipëri, si dhe më shumë njerëz që vinë nga të dyja vendet. Besoj se ky është momenti dhe jemi të përgatitur që të bëjmë akoma më shumë. And to enhance, as I said earlier, enhance the people-to-people relations. I believe we have a lot to do there, and we are more and more prepared all the time to do more. Po përsa i përket bashkëpunimit kulturor, mund të thoni diçka? Yeah, one of the challenges, but we do have what I say that people-to-people cooperation is, or the communication remain quite low, that we don't have many tourists visiting Finland. Një nga sfidat që kemi lidhet me bashkëpunimin midis njerëzve dhe komunikimit. Ne nuk kemi shumë shqiptarë që shkojnë në Finland, apo shumë finlandezë që vizitojnë Shqiprinë, por numri po rritet. Dhe ndër numrat që po rriten, do të ketë gjithashtu edhe më tepër shkëmbime kulturore. Unë di që Tirana është një nga kryeqendrat evropiane për këtë vit. Ne përpiqemi të kontribuojmë në fushat, duke dërguar dhe ndihmuar disa skuadra finlandeze, grupe muzikore finlandeze, që të kenë pjesëmarrje aktive në Tiranë këtë vit. Le të shpresojmë që gjithçka do të shkojë së miri deri në fund në këtë kontribut. That campaign as well by sending and helping some Finnish teams, culture teams, bands, whatever they are, to have an active participation in Tirana in this year. Let's put fingers crossed that everything goes smoothly and we really can in the end contribute. Ndërkohë që po flasim për rinin edhe për të rinjt, mund të flasim diçka edhe për bashkëpunimin në fushën e edukimit, mbase për studentët shqiptarë të cilët dëshirojnë të studiojnë në Finland? Keni ndonjë lloj bashkëpunimi në këtë drejtim? This is education, especially the primary education, is something that Finland is widely known in the world. That in many international rankings for many years, Finland has been one of the top countries what comes to the level of the primary education. Edukimi dhe veçanërisht edukimi primar është diçka për të cilën Finlanda është e njohur gjerësisht në vite. Në shumë klasifikime ndërkombëtare, për shumë vjet, Finlanda ka qenë një nga vendet e para për sa i përket nivelit të edukimit fillestar. Ne jemi shumë krenar për sistemin ton të edukimit. Është diçka për të cilën qeveritë kanë investuar shumë. Edhe në kohë të vështira ekonomike në Finland, qeveria ka vendosur të alokojë burime në sistemin ton të edukimit. Kështu, gjithë korniza e sistemit edukativ finlandez ka qenë për shumë dekada e qëndrueshme dhe i ka dhënë shanse të mësuesve që të fokusohen vetëm te mësimdhënia. Gjithë këto arritjet tonat në sistemin e edukimit na bëjnë të jemi krenar. Kur bëhet fjalë për edukimin në sistemin e arsimit të lartë, Finlanda është përkrah vendeve të tjera që përpiqen të bëjnë më të mirën e tyre për të tërhequr studentë të huaj që të vinë dhe të studiojnë në Finland dhe të kontribuojnë në sistemin shkencor finlandez. Ky është një nga prioritetet e qeverisë son, që tërheq njerëz nga vende të ndryshme, mes të cilëve edhe shqiptar, që të konsiderojnë mundësitë që ne I ofrojmë në sistemin e edukimit të lartë. Foreign students to come over to study, to team up with Finnish there and to contribute to the Finnish science system. That is one of the key priorities of the government, and we welcome more people, or including the Albanians, to look what kind of chances we can offer to them in higher education. Kemi dëgjuar se Finlanda është një nga vendet me njerëzit më të lumtur në botë. Është në fakt diçka e tillë e vërtet apo është mit? Ka të bëjë
ky fakt me faktin se në krye të qeverisë është një kryeministre, pra një grua? Yeah. Of course, we are very proud of the government and our prime minister. It shows very clearly that it shows the one of the basic strengths of the Finnish society very clearly. That Finland. Sigurisht, jemi shumë krenar për qeverinë dhe për kryeministren tonë. Kjo tregon shumë qartë një nga trendet bazë të shoqërisë finlandeze. Finlanda është një vend ku respektohet barazia. Për sa i përket pyetjes suaj për lumturinë, nëse është mit apo fakt, besoj se është fakt. Në sensin që lumturia e matur kështu nuk ka të bëjë me të buzëqeshurin gjatë gjithë kohës, dhe padyshim besoj se finlandezët nuk buzëqeshin gjatë gjithë kohës. Mund të jetë errët dhe ftohtë në dimër në Finland, dhe njerëzit kanë më pak arsye të mira të buzëqeshin. Renditja si një ndër vendet më të lumtura, për mendimin tim, ka të bëjë me trajtimin e barabartë të njerëzve në shoqëri. Dhe kjo është ajo çfarë Finlanda vërtet e ka arritur. Ne kemi sistem të mirë sigurime shoqërore, kemi akses të plotë dhe falas në sistemin e arsimit fillor, por edhe më tej. Ne kemi bërë shumë në lidhje me barazinë në punë dhe e ndjej se edhe njerëzit në situatë ekonomike të keqe janë shumë ndryshe në kuptimin e mirë të fjalës. Në krahasim me vende të tjera në botë dhe në Evropë, kanë më shumë arsye të buzëqeshin dhe kanë më tepër momente të bukura për të ndarë, në krahasim me njerëzit që jetojnë në vende të tjera. Kështu, gjithçka është e bazuar në trajtimin e barabartë dhe në punën e madhe. Çfarë ka bërë që Finlanda të arrijë atë nivel që kemi dhe të na vendosë në krye të listës për sa i përket vendeve me njerëzit më të lumtur në botë. In a worse situation that compared to many other countries in the world and also in Europe, they have more reasons to smile and they have more good moments to share with than people living in the other countries. So everything is based on equality and the hard work what the Finns have been doing in achieving that kind of level of equality what we have. And this is why we see these rankings to show or putting us on the top of the list. Zoti ambasador, donim të dinim, kjo është intervista e parë që ju jepni për shqiptarët dhe në Shqipëri? Po, kjo është intervista e parë që jap për një televizion shqiptar. Dhe çfarë duhet të dinë më tepër shqiptarët për Finlandën, krahas këtyre që ju thatë, dhe çfarë mund të mësojnë më shumë nga modeli finlandez si të jetuarit? I hope I managed to give you already some. Shpresoj t'ja kem dalë tashmë, t'ju kem dhënë disa përgjigje për atë se çfarë qëndron në bazë të shoqërisë finlandeze, siç janë institucionet funksionale demokratike, dhënia e respektit të plot ndaj shtetit ligjor, aksesi falas në edukim, puna e madhe dhe sistemi i sigurisë sociale. Finlandezët zgjedhin të punojnë shumë për ta bërë vendin tonë më të mirë se sa është deri tani. Në këtë kuptim, po shoh përpara për të punuar më afër me Shqipërinë si ambasador, duke u përpjekur të hap më shumë kanale komunikimi, jo vetëm në politik, por edhe në shoqërinë civile, njerëzit e biznesit dhe njerëzit e zakonshëm. Jo vetëm në politik, por edhe me njerëzit e shoqërisë civile, njerëzit e biznesit dhe njerëzit e zakonshëm. Tashmë ne dëshirojmë të dimë më shumë për njëri tjetrin. To open more channels for communication between not only the politicians, but also the civil servants, business people, and ordinary people, wanting to know more about each other. Nëse doni të shtoni diçka tjetër, jemi mirëpritur. Besoj se tha shumë gjëra dhe shpresoj që për ju kjo intervistë jetë e dobishme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mbasi herën tjetër, intervistën do ta bëjmë fizikisht në Tiranë.